Përshëndetje të dashur miq, sot do të marrim një mësim të shkurtër në lidhje me dëmtimet që mund të na ndodhin në jetën tonë të përditshme. Atëherë kemi një ushtrim i cili flet pikërisht për këto dëmtime. What happened to these people yesterday? Çfarë i ndodhi këtyre njerëzve dje? Pra ideja është që ne do të marrim në këtë ushtrim do të marrim edhe dëmtime të ndryshme, pra të mësojmë të shprehemi në lidhje me dëmtimet që mund të pasojmë gjatë jetës tonë të përditshme, por do të mësojmë edhe për mënyrën se si mund të bëjmë pyetje në kohën e shkuar, pra na intereson edhe praktika e past simple tense, pra për faktin se pse na kanë ndodhur këto dëmtime. Use the phrases to tell your partner. Pra përdorni këtë shprehje për t'i treguar shokut tuaj arsyet pra pse kanë ndodhur këto dëmtime. Okej. Si fillim ne do të marrim fjalë të reja të secilës figurë. Burn her hand. Burn her hand do të thotë dogji dorën e saj, pra për Jane. Sprain her wrist. Por mund të themi edhe thjesht sprain wrist, ose të ndryshojmë mbiemrin pronor her këtu dhe mund të themi sprain my wrist. Ndrydh kyçin e dorës. Pra sprain wrist. Ndrydh kyçin e dorës. Hit her head. Ose hit the head. Godas kokën. Cut his leg. Cut his leg. Çau këmbën e tij, pra për Steve. Pull a muscle. Pull a muscle. Kur të tërhiqet një muskull. Bruise his eye. Bruise his eye. Kur të nxjihet syri, pra, nxjerrja e syrit. Twist her ankle. Twist her ankle. Ndrydh kyçin e këmbës. Pra, sprain her wrist ishte ndrydh kyçin e dorës. Twist her ankle, ndrydh kyçin e këmbës. Break his leg. Break his leg. Do thot, thyen këmbën e tij. Pra, Johnny ka thyer këmbën e tij. Okay. Jane burned her hand. Këtu jemi në kohën e shkuar. Jane burned her hand. Jane dogji dorën e saj. Kelly sprained her wrist. Kelly sprained her wrist. Kelly ndrydhi kyçin e saj të dorës. Mary hit her head. Mary hit her head. Mary goditi kokën e saj. Steve cut his leg. Steve cut his leg. Pra Stevie çau këmbën. James pulled a muscle. James pulled a muscle. Pra James i të tërhoq një muskull në krah, pra në këtë rast. Alex bruised his eye. Alex bruised his eye. Alexit ju nxi syri, pra. Martha twisted her ankle. Martha twisted her ankle. Martha ndrydhi kyçin e këmbës së saj. John broke his leg. John broke his leg. Johnny theu këmbën e tij. Okej, tani do të vazhdojmë dhe me një ushtrim tjetër i cili ka të bëjë pikërisht me mënyrën e pyetjes dhe në kohën e shkuar, pra të gjithë këtyre veprimeve që sapo përmendëm. Është pikërisht ky ushtrimi, pra, describing accidents, të përshkruash aksidentet. Use the phrases to talk about the people below. Përdorni shprehjet për të folur për njerëzit e mëposhtëm. Atëherë, cilat janë shprehjet? Playing basketball. Duke luajtur basketball. Cooking. Duke gatuar. Lifting weights. Lifting weights. Duke ngritur pesha. Riding a horse. Riding a horse. Duke ngar kalin. Playing tennis. Playing tennis. Duke luajtur tenis. Rock climbing. Rock climbing. Duke u ngjitur në shkëmb, pra alpinizëm. Rollerblading. Rollerblading. Duke ecur me patina.
Doing karate. Doing karate. Duke bërë karate. Atëherë, kemi dhe disa shprehje të tjera që do t'i marrim. Rest it. Rest it. Atëherë, kur po e themi, kur thyen dikush dorën apo diçka, doktori e vën allçi, and the advice is you have to rest it. Pra duhet ta shplodhësh dhe e vendosën në një fasho që të mos lëviz, pra krau ose këmba. Pra rest it, ta shplodhësh atë pjesë të trupit që është e dëmtuar. Put some cream on it. Put some cream on it. I vendos krem mbi të. Put an ice pack on it. Put an ice pack on it. Ti vendosësh një qese me akull mbi të. Put a bandage on it. Put a bandage on it. Put a bandage on it. Ti vendosësh fasho. Clean the wound. Clean the wound. Të pastrosh plagën. Have an X-ray. Have an X-ray. Të bësh radiografi nëse rrezet X. Wear a plaster cast. Wear a plaster cast. Ta vendosësh dorën ose këmbën në allçi. Put a dressing on it. Put a dressing on it. Ti vendosësh ilaç sipër, pra plagës. Atëherë, shohim shembullin që ka bërë libri. Jane burned her hand. Vëmre që folja burn është në kohën e shkuar, pra burned. Jane burned her hand. Jane ka djegur dorën. Really? How did it happen? Vërtet, si ndodhi kjo gjë? How did it happen? She was cooking. Ajo ishte duke gatuar. Atëherë, shohim që këtu jemi në past continuous. Pra për çfarë përdorej past continuous? Për të shprehur një veprim që ka qenë duke ndodhur në vazhdimsi dhe ndërpritet nga veprimi i dytë. Pra she was cooking when suddenly she burned her hand. Pra ajo ishte duke gatuar kur papritur dogji dorën e saj. What did she do? Çfarë bëri ajo? She put some cream on it. Ajo I vendosi krem mbi të. Now let's continue with the second picture or the second photo, which is about Kelly. So, Kelly sprained her wrist. Kelly ndrydhi kyçin e saj të dorës. Really? How did it happen? Vërtet? Si ndodhi kjo gjë? She was playing tennis. Ajo ishte duke luajtur tenis. What did she do? Çfarë bëri ajo? She put an ice pack on it. Ajo I vendosi një qese me akull mbi të. Put a bandage on it and rested it. I vendosi edhe një fasho dhe e shplodhi atë. Pra dhe njëherë, Kelly sprained her wrist. Really? How did it happen? She was playing tennis. And what did she do? She put an ice pack on it, put a bandage on it, and rested it. Pra, Kelly ndrydhi kyçin e dorës. Vërtet, si ndodhi kjo gjë? Ajo ishte duke luajtur tenis dhe çfarë bëri më pas? Ajo I vendosi një qese me akull, një fasho dhe e shplodhi atë. Now let's talk about Mary. Mary hit her head. Really? How did it happen? She was playing basketball. And what did she do? She put an ice pack on it. Pra Mary goditi kokën e saj. Vërtet? Dhe si ndodhi kjo gjë? She was playing basketball. Ajo ishte duke luajtur basketball pra. Dhe çfarë bëri më pas? Ajo I vuri një qese me akull mbi të. Now we're going to talk about Steve. Steve cut his leg. Really? How did it happen? He was rock climbing. And what did he do? He cleaned the wound and put a dressing on it. Pra, Steve I çau këmbën. Vërtet? Dhe si ndodhi kjo gjë? Ai po ngjitej mbi shkëmbinj. Dhe çfarë bëri ai më pas? Ai pastroi plagën dhe I vendosi ilaç mbi të. James pulled a muscle. Really? How did it happen? He was lifting weights. And what did he do? He rested it. Pra James tërhoqi një muskull, ose në shqip kemi dhe një shprehje, nuk e di zona, por është shpreha tipike, kputje mishi, pra kur
Këputën tendinat, pra në gjuhën popullore themi dhe këpus mish. Nuk e di se sa mund të përdoret ndoshta në zonat tuaja. Okej, pra James këputi një tendin, pra nëse ju tërhoq një muskull. Vërtet, dhe si ndodhi kjo gjë? Ai po ngrinte pesha, dhe çfarë bëri ai më pas? Ai e shplodhi krahun e tij, pra. Alex bruised his eye. Really? How did it happen? He was doing karate, and what did he do? He put an ice pack on it. Pra Alex nxiu syrin e tij. Vërtet, dhe si ndodhi kjo gjë? Ai po bënte karate. Edhe çfarë bëri më pas? Ai vuri një qese akulli mbi të. Martha twisted her ankle. Really? How did it happen? She was rollerblading. And what did she do? She put an ice pack on it, put a bandage on it, and rested it. Marta ndrydhi kyçin e këmbës. Vërtet, si ndodhi kjo gjë? Ajo po luante me patina. Dhe çfarë bëri më pas? Ajo i vuri një qese akulli, një fasho dhe e shplodhi atë. And the last one is about John. John broke his leg. John I theu këmbën. Really? How did it happen? He was riding a horse. And what did he do? He had an X-ray and wore a plaster cast. Pra John I theu këmbën e tij. Vërtet, si ndodhi kjo gjë? Ai ishte duke ngar kalin. Dhe çfarë bëri më pas? Ai bëri rrezet X ose grafin dhe më pas e vuri këmbën në alçi. Pra këto ishin disa prej shprehjeve të cilat ne përdorim për të përshkruar aksidentet që na ndodhin gjatë jetës tonë të përditshme. Dakor, pra vini re që kemi përfshirë edhe past simple tense, kohën e shkuar të thjesht, edhe past continuous tense, kohën e shkuar të vazhduar, pra. Atëherë shpresoj që këto fjalë të reja ti studioni, ti mësoni, ti shnoni më rëndësishmja dhe pse jo ti përdorni fjali, duke bërë shembuj si tek shembuj që ka dhënë libri, pra. Ju falenderoj për vëmendjen dhe dëgjojmë në mësimin tjetër.